Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në kanalin tim, ja ku jeni këtu me mua në çmien. Për të gjithë ju që dëshironi të më ndiqni në videot e mia në vijim, ju lutem të bëni subscribe ose abonohu në kanalin tim. A jeni gati të gatuajmë së bashku? Besoj se po. Sot do të gatuajmë një gatim italian, por me produktet tona bio. Ky gatim është Lasagna Bolonjeze. Pra, vazhdojmë! Për lazanjat nevojitet 500 g miell, 4 vezë të plota, 20 ml vaj ulliri, pak krip dhe ujë. Për bolognaise nevojitet 500 g mish, viçi i grirë, një karrot, një qep e tharë, pak gjethe dafine, salcë domatesh, pak bere kuqe, vaj ulliri, krip, piper edhe ujë. Për beshamelin nevojitet 200 g gjallë bio, 6 lugë gjelle miell, 600 ml qumësht, djath kaçkavall, krip, piper dhe arë mushkat. Tani vazhdojmë me përgatitjen e brumit të dashur miq. Dhe lëm brumin të punohet. Pasi brumi është punuar për 15 minuta, do ta heqim nga mikseri. Brumi i lazanjave duhet të jetë një brum i fortë. Shikojeni si është bërë. Unë do ta ndaj në pjesë dhe do ta vendosim në frigorifer të pushoj për të paktën një orë. Do ta kaloj në frigorifer. Tani i kam vendosur të gjitha produktet në tavolinë të dashur miq për të vazhduar me gatimin e bolonjezes. Por diçka më mungon. Ups! Grirsja. Vazhdojmë me prerjen e qepës. Pjesën që kam bire heqim. Qepën e presim në forma kubike. Kam përfunduar me prerjen e qepës. E kalojmë në tigan dhe i hedhim vaj ulliri. E kalojmë qepën në zjarr. Dhe lëm të skuqet. Vazhdojmë me prerjen e karrotës. Kam përfunduar me prerjen e karrotës, ta kaloj te qepa. Qepa është skuqur. Hedhim edhe karrotën te qepa. I përziej.
shtojmë mishin. I shtoj krip. Piper. Berën e kuqe. Lë derisa alkooli të djegët plotësisht. Pasi alkooli u djegur plotësisht, dhe shtoj djegën e tatinës e salcën domates. Dhe ujë. Dhe do ta lëm derisa mishi të zihet. Bolonjezja jonë është gati, që të heqëm nga zjarri. Është bërë shumë e mirë. Do vazhdojmë përgatitjen e beshamelit. Të nxjerrë e hedhi gjalpin. Dhe lë derisa të shkrihet. Gjalpi është bio. Çdo produkt që kemi përdorur janë nga produktet tona. Pra janë bio. Janë në Duhet fantastike. Te gjalpi shtoj mielin. Pra 6 lugë gjedhe miell. Shtojmë qumshtin. Shtojmë krip. Dhe arë moshkat. Dhe lëmë derisa masa të lihet. Tani beshameli jonë është gati për të hequr nga zjarri. Shikoni sa e mirë është bërë. Tani do të hapim petët e lazanjave. E kam hapur të dashur miq, do ta pres, do vazhdoj me prerjen. Petët e lazanjave do t'i presim kështu.
të ta pres. Unë kam vendosur në zjarr një tenxhere me ujë dhe e kam lënë që uji të vlojë. Do t'i kaloj petet e lazanjave një nga një në ujë të vluar. Pastaj do t'i kaloj në ujë të ftohtë dhe do t'i vendosim në një pjatë. Vazhdojmë, pasi petët janë zier pak, vazhdojmë të përgatisim lazanjan, pra ta vendosim në tavë dhe ta fusim në furrë. Tek beshameli do të hedhi salcën. Unë kam marrë një tavë, tek tava do shtroj petët, lazanjave. Tani do hedhim pak nga bolonjezja e përzir me beshameli. Përsëri vendosim petët e lazanjave. Dhe përsëri salcën. Dhe vazhdojmë kështu deri në fund. Kam përfunduar me shtresën e fundit të lazanjave dhe t'i hedh salcën nga sipër. Unë kam shtruar 4 shtresa me lazanja dhe në mes të tyre gjithmonë salcën.
Vendosim në furrë dhe I lëm që të pjeket. Tani lasagna jonë është gati, të dashur miq, për t'u hequr nga furra. Është pjekur, është bërë shumë e mirë. Do ta lëm lasagnan derisa t'i bie temperatura, pastaj do ta presim dhe do ta servirim. Tani momenti I servirjes, të dashur miq. Unë kam marrë një pjatë dhe e kam dekoruar. Do vendosi lasagnan në pjatë. Shikoni sa e mirë është bërë. Është me të vërtet fantastike. Mbi lasagna do vendos një domate të vogël. Dhe borzilok. Dhe kjo ishte gatimi jonë për sot. Tani erdhi fundi I gatimit tonë për sot, të dashur miq. Momenti për ta konsumuar lasagnan, për ta shijuar. Është fantastike. Me të vërtet një shije unike, provojeni sa më parë. Për lasagna dua t'ju jap një këshill, të dashur miq. Në momentin që I zjeni një nga një, I kaloni më njëherë në pjatë dhe pastaj direkt në tavë, që të mos ju ngjiten. Momentin ju them mirupafshim, të dashur miq. Shihemi në video të tjera gatimi. Mirupafshim, bye!